Via Bregdetare nga ura e Dajlanit në drejtim të plepave, e njohur ndryshe si zona e plazhit të madh, mbetet zona më e preferuar jo vetëm për vizitorët, por edhe vetë qytetarët e Durrësit. Tetori ende I ngrohtë me temperatura favorite, bën që zona e plazhit të jetë shumë e frekuentuar. Veçanërisht gjatë fundjavave, zona e plazhit ka më tepër lëvizje, një kafe me miqt, ecje në breg të detit, pse jo dhe not. Kjo është panorama që shfaqet në zonën e plazhit këtë fundjavë. Qytetarët shprehen për kamerën e televizionit Adrianet se po shfrytëzojnë sa mundin ditët e ngrohta. Ne jemi nga Kosova, kemi orë pak me shiu detit, po na pëlqen shumë. Po kalojmë shumë mirë. Më pëlqen këtu, pasi neve na mungon deti. Tash po më pëlqen. Kom qenë edhe korri ke ngushtë, vetëm kjo kuha, tash ma e qetë, ma rahat, ma pastër, ma qetësi, rahati, gjitha I ka. Ka e bukur, shiu s'ka filluar. Përshëndesim gjithë shqiptarët, kudo që janë, e dalin sa më shumë në ajër të pastër. Dalin janë është për të bënë një shëtitë e bregut detit, shiojmë diellin rrezet. Dalin ne me kalu kohën, ku shkojmë, në për kafe shkojmë dase. Ska. E dalin me. Çdo mëngjes e bën një xhiro kështu. Si të mashur jemi çi. Edhe ka këto të mia të veta, siç na thon, jo. Një hyrje e vjeshtë e ngrohtë në zonën e plazhit është zgjedhja më e mirë për të shijuar natyrën në këtë kohë të vështira pandemie.